Qendrimet sabotuese për cilat fajsohet Rusia e kanë detyruar vendet e NATO-s të përpiqen që të kundërpërgjigjen në një farë mënyrë kjo situatë. Tregon se pushtimi i Ukrainës nga Vladimir Putin është përhapur tashmë edhe tek alianca përmes luftës hibride, pavarësisht përpjekjeve për të shmangur përshkallëzimin e konfliktit. Incidente të pashpjegueshme të zjarrvënieve, daljes së trenave nga shinat dhe bllokimit të sistemit GPS kanë ndodhur muajt e fundit në territorin e aleancës dhe anëtarët e NATO-s po kanë qenë në gjendje që të frenojnë të ashtu quajturat sulme të zonës gri të lidhura shpesh me shërbimin ushtarak sekret rus GRU. Ka pasur shumë diskutime, por pak veprime të NATO-s për të përballur me këtë çështje. Aleatët nuk bien dot dakord mbi natyrën dhe shkallën e kërcënimit dhe as si të kundërpërgjigjen, thot për Newsweek John Foreman, ish atasheu britanik mbrojtjes në Moskë dhe Kiev, ai vuri në dukje se si një propozim i Asamblesë Parlamentare të NATO-s për themelimin e një qendre të NATO-s për qëndrueshmërinë demokratike, kundërshtuar nga anëtarët e aleancës, duke theksuar mungesën e gatishmërisë kundër përpjekjeve të Moskës për të përçarë perëndimin. Zëdhënësi i Putin Dmitri Peskov deklaroi në maj se pretendimet për përfshirjen e rusëve në incidente të tilla janë krejtësisht pa baza dhe ne jedhim poshtë me vendosmëri që të gjitha ato. Ndërkohë Foreman thotë se Moska po zhvillon prej gati 2 dekadash fushat të luftës politike kundër perëndimit. Kjo fushat përfshin edhe ndërhyrje politike, përcënime, dezinformim, spionazh, sulme kibernetike dhe vrasje, pavarësisht provave të shumta mbi shkallën dhe ambicjet e operacioneve jo konvencionale ruse. Anëtarët e NATO-s nuk kanë qenë gatshëm që ta adresojnë këtë çështje, duke u fokusuar më shumë tek kërcënimi ushtarak konvencional rus, shtoi Foreman. Manuali i lojrave sovjetike. Policia e Suedisë, vendit anëtar më të ri të NATO-s, vetëm daljet e përsëritura të trenave nga shinat, një shtim i rasteve të bllokimit të sistemit GPS mbi detin Baltik, detyroi Finnair, kompaninë shtetërore të Finlandës, anëtare së dytë më të re të aleancës, të pezulloj fluturimet për në Tartu të Estonisë. Zjarret në një uzinë të përpunimit të metaleve në Hamburg, një kompani farmaceutike në Kopenhagen dhe në një qendër tregtare në Varshavë janë ndër indicjet më të fundit. Postoja serioze e të cilave, uhimi i besueshëm nga Moska dhe mosplotësimi i kritereve për një përgjigje kolektive në kuadër të nenit 5, ku bazohet NATO, po paraqesin jo pak probleme për aleancën. Sigurisht u shpreh presidenti letonez Edgars Rinkevičs për Financial Times, NATO nuk mund të lëshoj raketa në drejtim të Rusisë për shkak të një incidenti të vogël, ndërkaq Daniela Richterova, pedagoge në Departamentin e Studimeve të Luftës në Kolegjin Mbretëror të Londrës, thotë se objektivat e sotme të Moskës janë të ngjashme me ato të luftës së ftohtë. Për sulme të tilla mund përdoren njerëz me pak lidhje me Moskën, kështu pas një zjarri në mars në një magazin në Londër të lidhur me një biznes ukrainas, burra u akuzuan se vepronin për llogari të grupit rus të mercenarëve Wagner, raportoi BBC. Ndërkohë, një burr u arrestua në Poloni, teksa po vëzhgonte masat e sigurisë në aeroportin Rzeszów, shumë i rëndësishëm për ndihmat ushtarake që shkojnë në Ukrainë. Me sa duket me synimin për të ndihmuar në një plan për të vrarë presidentin Ukrainas, Volodymyr Zelensky. Markus Korhonen, bashkëpunëtor i lartë në SRM, një kompani e këshillimit gjeopolitik dhe mbi rrezikun kibernetik, thotë se është gati e sigurt se Rusia do të shtojë sulme të tilla, dhe ekziston një gamë madhe objektivash të mundshëm, të cilat janë të vështira për të mbrojtur të gjitha. Microsoft ka paralajmëruar se Moska qëndron pas një fushate e keq informimi i keqdashës kundër lojrave olimpike të Parisit. Por çfarë mund të bëjë NATO në këto kushte? Sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken është shprehur se sulmet hibride kundër shteteve të vijës së parë ishin në fokus të takimit të ministrave të jashtëm të NATO-s në Pragë gjatë muajit të kaluar. Ai theksoi se ne do të përgjigjemi individualisht dhe kolektivisht, por pa dhënë detaje të mëtejshme se çfarë forme mund të marrë ky reagim. Kjo është e paqartë, sidomos duke pasur parasysh natyrën asimetrike të objektivave, të cilat shpesh nuk kanë lidhje direkte me Ukrainën. Ministri i jashtëm çek Jan Lipavski tha për Financial Times se kufizimi i vizave për diplomatët rus për të ndaluar udhëtimin jashtë vendit, më ta janë të akredituar, mund të jetë një opsion. Roger Hilton, ekspert i mbrojtjes në grupin GlobSec me qendër në Slovaki, shpreh se shqetësimet e shprehura nga ministrat e jashtëm të NATO-s në Pragë muajin e kaluar ishin pranimi më i madh kolektiv deri më tani i aktiviteteve të Rusisë në zonën e Madhe Gri. Pashtu, NATO mund të marrë në konsiderat kufizimin e lëvizjes së diplomatëve rusë, rritjen e mbikëqyrjes tek objektivat të mundshëm të infrastrukturës kombëtare më të rëndësishme, si dhe rritjen e mbrojtjes kibernetike, derisa disa nga këto politika të zbatohen në nivel kombëtar. Intensifikimi i taktikave asimetrike nga Rusia do të sigurojë rusëve një avantazh të qartë në shkaktimin e përçarjes dhe të shpërqendrimeve strategjike për vendimarrësit, thot Hilton për shtati pamfleti marr nga Newsweek.